Në kuadrin e zbatimit të ligjit për faljen fiskale, drejturia e përgjithshme e tatimeve ka njoftuar se është mbyllur procesi i fshirjes së detyrimeve për mosdeklarim në afat. Nga fshirja automatike e këtyre deklaratave kanë përfituar edhe 6309 tatim pagues të tjerë të gjobitur për vonesa në deklarime tatimore. Gjatë ditës së djeshme nga fshirja automatike e këtyre deklaratave që duhet të dorëzoheshin deri në 30 qershor, kanë përfituar edhe 6309 tatim pagues të tjerë. Në total 111356 subjekte me status aktiv dhe pasiv kanë përfituar nga fshirja automatike e gjobave për mosdeklarim në kohë, thuhet në njoftimin e DPT-s. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve implementoi fazën e dytë duke përmbyllur procesin e fshirjes së detyrimeve për mosdeklarim në afat. Llojet e dënimeve që janë fshirë nga sistemi elektronik për deklarim të vonuar janë listë pagese TAP, deklarata të TVSH-s, deklarata për destinimin e fitimit, deklarata tatim fitimi, tatimi thjesht i fitimit, taksa kombëtare e të tjerë. Tatim paguesit duhet të konsultohen me legjislacionin lidhur me detyrimet që përjashtohen nga falja. Informacioni i plot gjendet i publikuar në faqen zyrtare të tatimeve.